Neven Shqipërin, kemi pas një fatkeqësi, që se ka pas askush në botë ku të qoftë. Neve kemi kënd të pengum, por 50 vjetë me rallë, kemi pas frikë, themi se ka Zotë. Kemi pas frikë, të adhërojmë të madhin Zotë. Kemi pas frikë, kujtojmë se ka Bajram dhe Ramazan. Kemi pas frikë, se ka netë mira e të tjera. Kjo që një provë, që një provë e fortë, për me vërtetu se sa e thellë është dashuria e Zotit tek krijesat e veta.